marrëzia Edi Ramës për të shpik vetën gjëja si kandidat, edhe për të naftuar gjëja në të ndeshje Zotin Berisha dhe mua, kjo është thjeshtë pranim i falimentimit të plot të monizmit vendor të rilindjes në këto 4 vite, sepse ai nuk ka asnjë kandidat që mund të dalë përballë kandidatëve tanë.